Blinken falenderon Ramon për strehimin e afganëve, nga Fernanda Tsenko. Kryeministri Edi Rama është telefonuar nga sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken 5 ditë pasi Shqipëria ka pranuar kërkesën e SBA-s për strehuar një grup afganësh që u rrezikohet jeta nga talebanët, të cilët morën pushtetin në Afganistan. Dash, njoftoi se sekretari Blinken dhe kryeministri Rama u konsultuan në lidhje me ofertën e NATO-s bërë Shqipërisë për të pranuar përkohësisht afganët në nevojë. Blinken ka falendëruar kryeministrin për vazhdimin e traditës krenare të vendit tonë për strehimin e njerëzve në nevojë. Sekretari i shtetit Anthony J. Blinken foli dje me kryeministrin shqiptar Edi Rama. Sekretari dhe kryeministri u konsultuan në lidhje me ofertën e NATO-s dhe të Shqipërisë për të pranuar përkohësisht strehimin e afganëve në nevojë. Sekretari Blinken falenderoi kryeministrin Rama për vazhdimin e traditës krenare të Shqipërisë për strehimin e njerëzve në nevojë. Sekretari dhe kryeministri riafirmuan partneritetin e ngushtë midis dy vendeve tona, mbyllët njoftimi nga zëdhënësi i Dashit. Sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken ka falendëruar kryeministrin Rama edhe për ofertën që ky i fundit ka bërë për të marrë përsipër strehimin e afganëve në Shqipëri. Blinken të gjitha ka bërë publike edhe përmes një mesazhi në rrjetet sociale, ku shprehet mirënjohës për partneritetin e fortë midis Shteteve të Bashkuara dhe aleatit tonë në NATO. Faleminderit Edi Rama për ofertën e Shqipërisë për të siguruar strehtë të sigurt për afganët në nevojë. Shumë mirënjohës për partneritetin e fortë midis Shteteve të Bashkuara dhe aleatit tonë në NATO, shkruan Blinken. Ardhja e afganëve. Edhe pse sekretari amerikan i shtetit ka falendëruar kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama për pritjen e afganëve prej 4 ditësh pritje, asnjë avion ushtarak nuk është ulur në Rinas për të sjellën punësit, gazetarët dhe përkthyesit që kanë punuar për administratën amerikane në Afganistan. Sipas mediave botërore, kaosi në aeroport nuk e mundëson nisjen e avionëve. Situata në Kabul. Situata në aeroportin e Kabulit vazhdon të jetë kaotike, ndërsa një numër masiv njerëzish përpiqen të largohen nga Afganistani. Civilët, përfshirë fëmijët, përpiqeshin të largoheshin të shtënave. Pentagoni tha se aktualisht janë rreth 5800 trupë amerikane në aeroportin e Kabulit për të ndihmuar me përpjekjet e evakuimit. Më shumë se 18000 njerëz janë evakuuar nga Kabuli që kur talebanët pushtuan kryeqytetin e Afganistanit, tha një zyrtar i NATO-s të premten, duke u zotuar të dyfishojë përpjekjet e evakuimit, ndërsa shtohen kritika ndaj trajtimit të krizës nga Perëndimi. Disa vende të NATO-s propozuan që aeroporti i Kabulit të mbetet i hapur për evakuime për te afatit aktual të 31 gushtit. Tha sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg të premten pas një takimi të ministrave të jashtëm të vendeve të aleancës.